Grida Dumës dhe Spiropalit, pa tjetë Spiropalit unë kam interesuar, është një zonjë fantastike, por dhe Grida Duma shquhet për fjalimit e saj, ka bëtuar dhe një liber, këtu mi prisit më mirë në Sarandë. Ato, Elisa është nga zona jonë, kështu që është e mirë pritur në Sarandë, është nga zona e bregdetit, kështu që pa tjetë që është e mirë pritur, por edhe kushdo zonjë, qoftë nga... Dhe Gridën të bregdetit e kemi pa tjetë Adriatikut. Partia Socialiste, qoftë nga Partia Demokratike, po nga cila do forcët e spektrit politik, është e mirëpritur në Sarandë.